Me shtë emisionin 05, jemi në sheshën e Ferizajt. Kësa i radhe kemi përzgjedhur që vetëm nëse qytetarët tonë kanë follow Emi Bioshampo dhe Bas Market, do kanë shpërblime nga po këta dë sponsor. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jetë që u galon? Si jeni jo. Mirë falënderit. Jemi prej emisionin 05, nëse e ke follow, ose nëse e bën Emi Bioshampo, e fitan një shampo nga Emi Bioshampo. Po, ku me bën? Në Instagram. Në Instagram. Po besoj që edhe kamera tash. Jemi? Bio shampo. Vetëm një moment. Që, është kja. Vetëm këthe ka kamera dhe bën e follow. Regull? Inderum. Në regull, falënderit shumë, je fitu si një shampo nga Emi Bio Shampo. Edhe këtu e kemi një broshur ku shënojnë disa nga benefitet e këti shampone. Dhe të thotë, benefiti kryesor është shpeshtimi i flokëve. Edhe po besoj që kime përdur, kime përdur edhe në vazhdim. Falënderit shumë. Urna, falënderit juve. Falënderit dhe. Falënderit ditën e mirë. Emisioni zë. Falënderit. Inderun, përshëndetje. Përshëndetje. Si jesi po kalon? Faleminderit. Jemi pra emisionin 05, nëse e bën follow ose like, Emi Bio Shampo, atëherë fiton një shpërblim nga një shampo nga ky sponsor. E kam follow. E ki follow? Po. Okej, okay, a mund ta shohim? As interneti po kalon. Nuk i rriat. Okej, okay, vetëm një moment, ta lëshojmë ne. Kështu e ki pas urdin, kjo që me rjetë lutë në njerë. Kjo. Kjo është pas urdin. Hajde ta shojmë aki follow. Edhe like në Instagram, në Facebook realisht. Në gjithë. E më më. E para. Sa dhe këmë porositën të këta. Po. Vetëm leta shë kamerat luna nëse ki mundësi ndryqimin e ekranit. A më nëshë me ngrit ndryqimit luna? Do me thonë të vese je klienti Emi Bio Shampos. E ke porosi shampon? Pa. Êshtë të ka ardhë porosi apo ende? Një ka ardhë porosi. Po e përdur? Pa. A po vrej ndryshim diçka? Ka pos efekt? Që dy dytë e kom... Pa shë dy dytë? Okej, okay, në regull, inderum. Êshtë nësi për neve që kemi taku klient të Emi Bio Shampo. Do me thonë një e ke porosi të vetë edhe një e ke gratis nga emisioni 05 dhe Emi Bio Shampo. Unë shampon, falemderi shumë. Përshëndet. Përshëndetje. Si jesi po kalon? Mirë, faleminderit. Jemi pra emisionin 05, shpreh dëshirën me undalë dhe me fitu 10 euro nga Bas Market. Apo e bën like a follow në Facebook. Okej, okay. Bas Market. Pasi që Instagram nuk ke, mundesh edhe në Facebook. Bas Market. Këto të lutem. Shano. Edhe vetëm një së të lutem. Ashtu. E pora, është e pora, e pora, e po që e porë. Që? Po besoj që edhe kamermonit tashmë. Follow? Po, follow. Që? Okej. Okay. Këthe ka kamera të lutëna. Inderum. Në faqen e Bas Market në Facebook dhe Instagram, tashmë mund të njoftosh për të gjitha ofertat, zbritjet që janë në Bas Market. Urna kuponin, je vitu si 10 euro. Falënderi shumë. Përshëndes, kalemi jetë në Instagram. Po as telefonin ka ose kam lesi. Qysh besë ki. Okej, okay, a na premton që e bën? Që ku e jam e bën? Bas Market. Okej. Okay. Emrin bi emrin amon është edhe mandej ne e shuhim nëse ke bo follow. Shpend su rruja. Okej, okay, shpend. Urna kuponin, vetëm këthej ka kamerat lutna.
edhe jepi tu si 10 euro nga Bass Market. Po shpresoj që kemi na i bo follow. Ish problem, Lush. Falendire shumë, përshëndes, kalon mirë. Me shtë emisionin 05, kemi arritur tek shpërblimi i fundit. Ta shohim se cili do jetë qytetari i cili do na i bë follow në Bass Market dhe ta fitoj këtë kupon. Min 05, një follow 10 euro. Follow Bass Market për ta fituar kuponin në vlerë prej 10 eurove. A i bën follow Bass Market e fiton këtë kupon. Instagram, nëse e bën follow. Okej. Ose edhe nëse e ki? Jo, nuk e kam. Okej, mund, lësh me bëa dhe je fitu si këti kuponin nga Bass Market. Që? Vetëm këte, te kamera t'lut, no? Që e ke bë follow. Urna, kuponin, falëndiri shumë. Okay, përshëndesim, kalo mirë. Me shtë emisioni 05, ishin këto shpërblimet që ndajtëm sën nga Emi Bio Shampo dhe Bass Market. Jo, mos ndalni, bëjeni follow Emi Bio Shampo dhe Bass Market, sepse edhe javët në vazhdim do kemi shpërblimet.